Rreth 100 gram tritol i aktivizuar me fitil dyshohet se shkaktoi shpërthimin në parkingun e një restoranti në Fushë-Krujë mbrëmjen e së hënës. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:30 në zonën e Fushë-Krujës, ku një person ende i paidentifikuar dyshohet se hodhi një sasi tritoli në parkingun e një restoranti të frekuentuar nga banorët lokalë. Shpërthimi i fuqishëm tronditi të gjithë zonën, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Dy automjete u dëmtuan rëndë, njëri i kryetarit të njësisë administrative Ilir Loci dhe tjetri Irvin Kadiu. Të dy pronarët e mjeteve janë marrë në pyetje nga hetuesit dhe kanë deklaruar se nuk ishin konflikte të hapura që mund ta lidhin ngjarjen me të. Megjithatë, policia nuk ka përqendruar hetimet vetëm tek viktima direkte. Shpërthimi po konsiderohet si një mesazh i mundshëm dhe ndaj grupi hetimor ka nisur një verifikim të detajuar të të gjithë personave që ndodheshin në restorant në momentin e ngjarjes, duke përfshirë pronarët, stafin dhe klientët. Hetuesit po shqyrtojnë pamjet e kamerave të sigurisë nga zona për të identifikuar personin që hodhi lëndën plasëse dhe për të përcaktuar motivet që mund të kenë shtyrë në këtë akt. Po ashtu, po mblidhen dëshmi nga fqinjët dhe afërmit e të dëmtuarve në përpjekje për të identifikuar çdo konflikt të mundshëm që mund të ketë çuar në ngjarje. Dëmet materiale kanë përfshirë jo vetëm automjetet, por edhe infrastrukturën përreth parkingut dhe fasadat e lokalit. Autoritetet po analizojnë gjithashtu pistën e përdorimit të shpërthimit si mesazh për ndonjë aktivitet kriminal, përfshirë këtu mundësinë e përfshirjes së grupeve të organizuara. Hetimet janë zgjeruar për të përfshirë çdo informacion që mund të lidhet me sjellje të dyshimta, lidhje të mëparshme të të përfshirëve në krimin e organizuar apo edhe të të identifikuar individë që mund të kenë dashur të përdorin incidentin për përfitime të jashtme.